e kupës kampioni. Dorsa të ne i dorzohet Superkupa fituesit. Fituesit po Kastri Drejqa, ndorsa për golin e 5! 5-1! Manita e Feronikelit, debakëri Trepqës 89, superkampionët e Kosovës. Tregojnë, dëshmojnë se kanë qenë më të mirët si vjet, e sidomos me më të mirin e më të mirëve. Sulmuesin Kastriot Regja që i dha fund kësaj përballje me këtë gol të bukur e këtu përfundon gjithçka. Pra Feronikeli fiton edhe Digital Kupën e Kosovës në futboll me rezultat të thellë 5-1 me dy golët e Kastriot Regjës, një të Astrit Fazliut me ndurim Hotit dhe Albu Trind Morinës, ndërkaq golin e vetëm për Trepqin 89 e shënoi Ardian Muja me Feronikelin që dominoi gjatë tërë ndeshës dhe jo rastësisht profitoi bindshëm. Ndaj Trepqës 89 që normalisht edhe mund të ndikoj këtë disfat për atë ndeshje të barazhit që do të luaj për ballë skuadrës së Vllaznimit dhe të dëshpëruar dorën litarët. E në anën tjetër ata të Feronikelit po festojnë e pamë edhe njëherë kupën e cila do t'i dorëzohet kampionit të Kosovës dhe normalisht tashmë fituesit të freskët Feronikelit. Pra triumf i dy fish si vjet në futbollin e Kosovës. Shkojnë atje letarët e Feronikelit për të festuar me tifozët e vetë. Atje janë mbledh në pjesën lindore. Pasigurisht që duhet të presim edhe pak derisa Kastrio Trejqa ndoshta ti të afrohet tek Ardhindi. Normalisht që deri sot bëhet e gatshme edhe kjo bina për atë festën finale të ndarjes së medaleve dhe normalisht kupës, pra Digital Kupës e Kosovës që do të përfundojnë në duart e lojtarëve të Feronikelit. Gëzim i madh e ka dominuar si vjet futbollin e Kosovës. Tash vjen edhe këtë pjesën perëndimore dhe këtu ka tifoz të Feronikelit. Ata do t'i ndajnë pra gëzimin me tifoz. Gëzimi edhe me kryetarin e klubit, normalisht lojtarët e Feronikelit. Pra, shumë shpejt Arlindi do të ketë Kastrio Trejqën dhe do të bartemi më pas të emisioni. Arlind! Faleminderit Artur, Kastrio një sukses i madh, padyshim edhe sonte një fitore shumë e thellë, 5-1 edhe për ty personalisht një sukses me dy gola shumë. Po vërtetën një ndesh, një ndeshje mjaft e mirë e skuadrës tuaj, e menaxhuar prej fillimit deri në fund. Vërtet e kemi treguar se me plot merit jemi shpallur kampion, edhe me plot merit e kena fitu edhe Kupën e Kosovës, për këtoj futbolistat. Me të vërtet ka qenë një kampionat edhe shumë i rëndë për ne, duke morë parasysh se çdo ndeshje është dashur ta fitojmë, për këtoj gjithë futbolistat për këtë fitore. Gjithashtu i falenderoj edhe ekipën kundërshtar për një luajtje fair dhe korrekte. A presni që kaq lehtë mund të ishte kjo finale sonte? Thënë vërtetën, pas fitimit të titullit, në farë mënyrë në vojza jemi kont bindur që do ta fitojmë me çka ta kemi jo pse dua ta më çmoj 389 pas kohë skuadrë të mirë, mirë po ne kemi të qenë liruar siç e kisht, edhe ndoshta kjo e ka bërë ato vetët që ne ta kemi më lehtë këtë
këtë kam këtë kupë të Kosovës. Gjithashtu në mendoj se këtë vit duke marr parasysh edhe respekt ndaj kundërshtarit të Prishtinës gjatë aty asoj kohë, gjithë ato fjalë që janë folur për neve, me të vërtetë edhe ata pasi që kanë pasur një kampionat shumë të mirë, e kanë merituar daljen në Evropë. Kur them daljen në Evropë, pa marr parasysh se kanë qenë vend në dytë. Vërtet një trajner që na ka përgëzuar pas ndeshjes si Mireliusa e meriton edhe një rast në Prishtinën që të shkojnë në Europa League. Faleminderit, Katër. Faleminderit shumë. Artur, linja për ty. Po, Arlen, faleminderit, sigurisht që do të bartemi do të thonë me emisionin, shpejt derisa të bëhet Bina gati dhe normalisht edhe për të ndarë këtu medalet dhe kupën. Do të jetë Elmira me mysafirët e saj, Marrem Saitin dhe Bekim Icufin, pra të cilët do ta komentojnë pra gjithë atë që pam sonte, edhe pse pam vetëm një skuadër që luajti, pra definitivisht ishte skuadra e Feronikelit. Po, pra gjithçka është gati për fillimin e ceremonisë ndarjes së medaleve. Normalisht, si zakonisht, janë gjyqtarët ata të parë të cilët do të marrin medalet e tyre. Pra gjyqtarët e kësaj ndeshje, Gjeznuza, Fatun Berisha, Bujar Selimaj dhe Besfort Kasumi. Gjeznuza nga Prishtina. Fatun Berisha nga Kosova. Po shohim sekretarin e Federatës së Futbollit të Kosovës, kryetarin, pastaj edhe drejtorin e Digital Kosovës, Jonadër Ben, dhe ministrin e sportit, të cilët do t'i ndajnë këto medalje dhe normalisht në fund edhe trofeun. Dhe momenti pra për të bërë këtu fotografi selfie, sa si që po i quajnë këtu vitet e fundit letarët për t'i mbajtur kujtim pas titullit edhe trofeun e Digital Kupës. Gëzimi është i tërë për letarët e Feronikelit. Bravo, Gjelë! Tani do tjetë momenti për Feronikelin. Finalistët dhe kumbës të Republikës Kosovës në futbol për përderuar me medalje. Bët gati si duket të ty janë Da Silva, Fazliu, njëri për tyre që do të njësit i pari, më duket, apo edhe mund tjetë për parim Islami. Ne shohim këtë pamjen e trofeut të Digital Kupës. Në duhet të dilin edhe futbolistët e 389. Të cilët pra, si që përmendë edhe gjatë të komentimit, deri këtu ka kaluar për mes shumë skuadrë të forta, Lapit, Prishtinë, Flamurtani, Vlazdimin. Finalistë Digital Kupës, Kosovës dhe futbol.
për të nderuar me medalje. Dalë në të dy anët futbollistët pra. Natyrisht ne jemi të duar dropinë se do mund të bëjë karrierën e tij. Për të përshëndet finalen e të tyre Kupës së Kosovës për edicionin 2019. Ku nuk janë ende gati litarët e Trepçës 89 të dalin për të marrë medalet si finalist të këtij edicioni. Pra, po i përmendëm Nikelit. Absolutisht. Lumi me një e për këtë edicion, kampioni e kohë dhe kërësi, në një të të kohë të kohë të kohë të kohë, Roni me një e kohë të rrëmëti. Ata që kontribuan për Roni me një, janë Florian Svabici, Zekria Ramadani, Denis Roshupa, Gentrit Hasi, Përparim Islami, Yl Hoxha, pra këtu ishin Trushupa, Islami, Madrovci, Prekazi, Hoxha, Dabiqe, Morina, Fazliu, Regja, Hoti, Da Silva, Smakeqi, Pashi, Dëshlaku, Dilon, Madrovci, pasaj Zeka, Magani, Gavazaj, nuk ishte Met, Milaku, që normalisht do të del për të marrë, edhe kone e pashtu medalit, ndërkash që këtë punë normalisht edhe kapiteni do të ngritë në qëllë trofeun e Digital Kupës. Kryetrajneri Zekria Ramadani, pastaj pjesëtarët tjerë Faruk Ershani, Avdi Hasani, Besim Bityqi, Altan Lestrani, Elbi Limani, Bari Baliu, Abdullah Tahiri, Isak Bajri, pra po e bëllin një vit të shkëqyshëm futbolistët e Ferën Ikelin, Pavon Elxani, Osman, Kasrati, Pasri Limani dhe Nasser Ramaj. Pra se fitojnë në titullin dhe kupën nuk është letë asë njëherë. Edhe kampion i Republikës Kosovës për dhe fitërësit digital të Republikës Kosovës për futbol. Foto nga gjithë lejtarët e Ferën Ikelit. Po shumë interesant në kanalet e Super Sport Kosovës, pra pas triumfit në IPKO Super League, në Ferën Ikeli fiton edhe këtë trofe, në vetë i shkëqyshëm për ta, edhe të shojnë, Trepçë 89, a do të mbetet në elit pas deshës e barazhit me skuadrën e Vllaznimit, e në anën tjetër, deshën tjetër e barazhit, do të jetë Gjilani dhe Besa e 5. Gjithë shka është gati edhe pak dhe do të vijë momenti final. Shkojnë që në të një madrosin pra është i fundit kapiteni cili do të merë trofeon në duar që do t'i dorëzot nga ministri dhe kretori i digital Kosovës apo dhe kretori të shumën që do t'i dorëzot trofeon nga pital nga Ferën Ikeli dhe zyrtarisht të fiton edhe digital kupën e Kosovës në futbol pas triumfit të madh në kuadër të kampionatit. Pra një fest të madhështore për lejtarët nga Drenasi, futbolistët e drejtuar nga Zekria Ramadani, që fitoi kurorën e dy fisht për ta përmbyllë këtë vit me plot merit si fuqia më e madhe futbollit të Kosovës në vendin tonë. Normalisht, unë po ja jap një fjalën në emisionin pra e Elmirës, e sigurisht që do të kemi shumë shumë intervistat e tjera në vazhdim me dy kolege pra protagonistët e kësaj finale, sidomos me lojtarët e skuadrës
Fërën i keli, pra gjithë shka, pra tërë festa, është pikrisht për ta. Edhe kryetari i Fërën i keli së bashku me zikri e Ramadanin pra ngritin në trofeun në duar. Mendoj që tashmë është edhe koha të kalojmë në studio. Alend. Po Elmira, faleminderit. Trajner, pam një skuadër shumë të motivuar sonte. A ishte si rezultat i dëshirës së madhe për të triumfuar në këtë finale, apo edhe si pasojë e asaj fitores kundër Prishtinës dhe kampionatit? Apo për gjithësi gjitha? Ishte një test për ekipin se duhet në çdo ndeshje të jetë motivuar dhe të jep maksimumin. Jo vetëm kundër Prishtinës, jo vetëm në ndeshjet decisive. Domethënë edhe kjo ndeshje ishte finale e kupës. Dhe unë vetëm një gjë ja ku më thonë para se të fillon në ndeshje, ju thash, sot dalim sikur Feronikeli jo kampion, jo sikur Feronikeli kampion, edhe dalim shëtisim në përfush, po dalim të apim maksimumin, sikur nuk kemi fituar titullin, sikur kjo ndeshje na qetë në Evropë. Unë mendoj që edhe në maksimumin futbolistat, pjesën e parë arritëm që nëmë dy gola që ishin shumë, mendoj që ato dy gola ishin vendimtar, pasaj pjesën e dytë, menaxhuam ndeshjen, arritëm shënim edhe tre gola të tjerë, por normal, ndoshta edhe Trepça 89 pas 2-0, ndoshta edhe koncentrimi i tyre ishte në ndeshjen e radhës që kanë për Balatash. 5-1 është rezultat rekord në finale të Digital Cup-s, asnjëherë nuk ka qenë një fitore kaq e thellë një ekipi. Çka mendon që skuadra ishte aq kërkuese sonte? Pse mendon që ishin, cili ishte faktori? Sepse shënoi goli i tretë, i katërt, e ekipi nuk ndali sikur dëshironi të shënojnë sa më tepër sonte. Ndoshta për shënuar më tepër na ndihmoi edhe Trepça, se ato morën shumë rrezik pas 2-0, filluan të na sulmojnë dhe lanë shumë hapësira mbrapa, por unë mund të them që motivi kryesor është titulli. Kupa ka emocionin në veti, nuk është si kampionati ndoshta 33 gjiro i luan edhe nuk mund të marrë trofej, kurse kupa unë mendoj që me 5 gjiro, me 5 ndeshje të fituara, ne arritëm të fitojmë edhe një trofej tjetër. Unë mendoj që motivi kryesor ka qenë edhe trofeja. Okej, okay, do të kemi pyetje nga studio, Elmira. Po, sigurisht, Alen. Trener, fillimisht urime kjo fitore, një trofej më shumë për ju. A deshat ju pyes, e presnit një ndeshje kaq të lehtë, sepse e njënit paka shumë Trepçën 89, ju ishit edhe treneri i Trepçës 89 dy vite më parë? Ndeshje të lehtë në finale asnjëherë nuk pritet. Pritnim një ndeshje shumë të vështirë, ndoshta edhe minutat e para dhe ishin ashtu, ishim të barabartë.
Por pastaj ndoshta edhe përgatitja fizike, edhe përgatitja psikologjike e ekipit ton dolin përpara dhe unë mendoj që ne edhe Trepçat për fat keq dua ta them, atë vërtetën unë mendoj që kemi diferencë të madhe në kvalitet dhe kvaliteti sonte fitoi. Kemi pyetje edhe nga Bekim Isufi. Urime. Faleminderit. Me plot merit dhe me plot merit tregoni që keni dominuar në futbollin e Kosovës. Vetëm desh tani pyetje të lehtë. Mendon se ka qenë rezultati më i lartë se sa loja që është? Nuk mendoj, po jam i bindur. Më jam i bindur që rezultati 5-1 është më i lartë sa loja që kemi bërë ne për të shënuar 5 gola. Nuk ka qenë loja për të shënuar 5 gola, mirë po, e thash edhe më herët, ndoshta edhe mendimin e Trepçës që na la shumë hapësirë mbrapa, arritëm të shënojmë edhe 2-3 gola të tjerë. Ndoshta më real do ishte 2-0 ose 3-0. Mirë po, në fond edhe goli i Morinës, ndoshta e goditi atë në këmbë edhe u fut në gol, pak edhe fati ishte në anën tonë. Një pyetje tjetër jashtë aksaj. Po. Ka shumë të interesum të dinë pse nuk luan Kone. Mendoj se kjo është dashur Arlindit të bën atë pyetje, po meqense jemi koleg, mund na jepsh një përgjigje pak më. Patjetër Bekim. Je trener edhe gjithmonë e din se kur vinë këto ndeshje decisive duat të luajnë futbollistët që janë në formën më të mirë. Dhe unë i kom zgjedh ata futbollistë që kam menduar se e gëzojnë formën më të mirë. Kone nuk është në formën e duhur. Nuk ka luajtur gjatë 5 ose 6 xhiro dhe për atë unë mendoj që ai nuk ishte në nivelin e duhur edhe në aspektin fizik, po edhe në aspektin psikologjik ka rënë shumë, ndoshta është edhe faji jon që ka rënë ai, mirë po, mendoj që edhe konkurencën e kishte shumë të fortë. Të përgjigje Bekim e kemi ditur se ka dhënë shpesh, po. Për këtë nuk e kam pyetur. Elmir. Hajder, faleminderit shumë Arlen, do rilidhemi sërish. Po e bëj edhe një pyetje për fund Elmir. Në rregull. Sepse me siguri tash pasi që e fituat kampionatin, në qetësi keni diskutuar edhe me kryesinë se çfarë ndryshime se presin Fenerbahçen për Champions League, sepse ai është në farë mënyre kreu apo i objektivit të Fenerbahçen. Pa tjetër që këto 2-3 ditë kemi qenë bashkë me kryesinë edhe kemi diskutuar edhe për përforcime, se nuk duat bëj shumë ndryshime në ekipë. E para që kam ngulur për të mbajtur boshtin e ekipit. Mos bëjmë ndoshta tani po i marr shembull Dritën edhe Trepçën të thënë që si ju thash presidenti i thash un kam rënë nga dardha. Duhet të më dëgjosh mua. Edhe un mendoj që do të bëjmë një ekip shumë mirë edhe një ekip shumë më të fortë sa që jemi tani. Për të përgatitur edhe për Evropë, por jo vetëm për Evropë, edhe për kampionatin e vitit të ardhshëm. Faleminderit, urimënia. Faleminderit. Elmir, jam këtu me Yll Hoxhën edhe me Fronin, djalin e Yllit. Fronin në duart e Yllit, ndërsa Yllin fron futbollit të Kosovës. Mirëmbrëma. Një sukses padyshim i madh, Yll, fitimi i kampionatit, po ashtu edhe Digital Cup-s. Çfarë mendon që ishte faktori deri te ky sukses si vjet? Pikëpara jam shumë i lumtur që arritëm të fitojmë dy titujt më transition Kosovë. Me të vërtetë ka qenë një kampionat shumë i vështirë edhe i stërmundimshëm sepse gjatë tërë kohës jemi ndjekur nga Prishtina apo ashtu edhe nga Llapi, të cilët kanë një cilëtet jashtëzakonisht të madh në skuadër. Ka qenë një kampionat maratonik mund të them, ndërsa tani kupa ishte me të vërtetë diçka që na la shije shumë të mirë. Çfarë mendon që ndikoi te kjo fitore thellë sonte 5-1? A e presnit realisht? Realisht nuk e presnim, ne ju kemi qasë në ndeshjes që fitojmë, do më thonë të arrim të marim këtë ndeshje. Mirë po kualiteti ronë pa dhe njëherë, faktisht të kjo ndeshje a dy që kemi bërë 5 gola me 389, ishte 5-0 kur kemi lujtë në drenas. Ndërsa tani me një ndeshje 5-1 mendoj që ata edhe u lirun pak nuk ishin çfarë të humbin edhe ne i ndërshkuam. Atë djelën, e mbaj me në intervistë, të ardhë keqë që ishë nove Prishtinës, por në famyre son të i bët edhe ndirë me këtë vitore, sepse e dërguat në Evropë. Po, është të vërdet, që më erdhë keqë, atë dit, ashtu edhe nuk festova golin, ndërsa tani më vjen mirë që i qumë në Evropë. Okay. Nëse ka diçka për Yllin, për ndryshe mund ta lirojmë Elmira. Jo, faktikisht nuk kemi vetëm dëshëm që i urojmë fitoren edhe nga studio. Faleminderit. Faleminderit edhe për juve.